Ndryshe nga disa muaj më parë, ku pjesëmarrja në masterklasin e mbajtur nga sopranoja e njohur me famë botërore, Ermonela Jaho ishte e ulët, këtë herë duket se numri i aplikantëve është më i lartë. Student, por edhe pedagog i ambashkuar sopranos, e cila një pjesë të eksperiencës së saj skenike, po e sjell edhe në Shqipëri. Aplikimet janë bërë të shumta. Domethënë, kemi pasur, ka pasur interesim nga të gjitha fushat e jutat, domethënë nga akademia, nga vendet e ndryshme të Evropës, nga rajoni e tjerë e tjerë. Kjo është më tepër një bashkëpunim, sepse edhe unë mësoj jashtë mase prej tyre pikërisht sepse kthehem studente dhe përpiqem eksperiencën time ta jap, po duke bashkëpunuar së bashku. Po unë jam këtu dhe ato që kam për të dhënë do jap. Kush do ta marri, do e marri. Kush do ta lëri, le ta lëri. Urta Haziraj është një prej pjesëmarrëseve të këtij edicioni dhe duke qenë soprano në Filharmoninë e Kosovës, e sheh këtë si një mundësi për të rritur artistikisht, si dhe për të krijuar ura bashkëpunimi me artistët e tjerë. Normalisht teknika e këndimit operistik është njëra nga teknikat më të vështira, edhe për me mbri që me qenë shumë stabil me këtë teknik, du të marur leksione të ndryshme. Gjitho masterclass krijon lidhje me studentët të tjerë, po mas shumë të takon me vetën edhe me potencialin që ti mundesh me pas, gjithë cilin e potencion edhe Ermonela gjatë masterclassit. Të qenit pjesë e skenës artistike kërkon më shumë se sa vetëm zërin lirik. Ndaj Ermonela Jaho ka dhe një kërkes drejtuar të rinjve e veçanërisht atyre shqiptar për vazhdueshmërinë e karierës së tyre artistike në Shqipëri. Nuk është vetëm rasti im, por rasti shumë artistëve, kush ka provuar të studiojë dhe punojë jashtë e di sa e vështirë është. Për të evituar që të largohen të rinjtë, nuk po them që ne jemi arsyeja kryesore, por një ndër gjërat që mund të japim eksperiencën tonë atë që e kemi marr jashtë, dhe jemi këtu ku jemi, ta sjellim në Shqipëri, sepse këtë teatr do e bëjmë vetëm ne, nuk do e bëjë askush tjetër dhe nuk do e bëjmë duke ikur. Për 4 ditë me radhë, Ermonela Jaho do të pres talentet e rinj në masterklasin që po mbahet falas në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, me synim për gatitjen e tyre jo vetëm për skenën shqiptare, por edhe atë botërore.